Si as nuk do t'i pëlqeje kjo video. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ishte 24 janari I vitit 1961. Çdo gjë nisi si një ditë e zakonshme për banorët e Goldsboro, Carolina e Veriut. Megjithatë, një kthese papritur e ngjarjeve ndodhi kur ata u gjenden përballë një bombe nukleare, e njohur ndryshe si bomba hidrogjenit. Vetëm disa metra me larg saj, ndodhe një bombë tjetër dhe së shpejti u zbulua se të dyja këto bomba ishin leshuar nga një avion që ishte përplasur në mesnadh. Zbulimi më I befasishëm ishte se një nga këto pajisje bërthamore kishte të aktivizuara 3 prej 4 mekanizmave të aktivizimin. Vetëm një kapse e pengoj këtë bombë të shpërthej. Sikur se edhe një prej tyre të aktivizoj, shpërthimi që do të ndodhte do të ishte 250 herë më shkatërues se bomba që kishte shkatëruar Hiroshimën. Shpërthimi do të kishte një diametër prej 1 milje, ndërsa pasojat e saj do të përhapeshin në një pjesë të madhe të bregdetit në lindje të Amerikës. Kjo përhapje do të arrinte qytete si Washingtoni, gjësa dhe New Yorku, duke shkaktuar panik dhe konfuzion. Shtetet e bashkuara mund të kishin menduar se ky ishte një sulm nga bashkimi sovjetik që do të qonte në një kundërsulm të menjëhershëm. Kjo sekuencë ngjarjesh mund të kishte cuar botën në kaos. Ironikisht, shumica e Amerikanve mbetën të pavetdijshëm nga rreziku I rëndë që përjetuan në atë ditë fatkeqe të vitit 1961. Për mrekulli, kërcënimi nuk vinte nga një veprim armiqësor I bashkimit sovjetik, ajo u zbulua nga vetë forca ajrore e Shteteve të Bashkuara. Avionet e armatosur me bomba bërthamore B-52 ishin rrëzuar në mënyrë tragjike në tokën amerikane, gati për të plasur katastrofë bërthamore të mundshme. Këto aeroplan ishin pjesë integrale e operacionit Chrome Dome, një iniciativë strategjike e Shteteve të Bashkuara gjatë luftës së ftohtë. Që synon të mbante një flotë të vazhdueshme prej 12 aeroplanësh bërthamor në ajër gjatë gjithë kohës. Kjo gatishmëri do të mundëson të Shtetet e Bashkuara të reagonin me shpejtësi në rast se Bashkimi Sovjetik do të niste raketa bërthamore.